nga një maj institucionet nuk ofrojnë më shërbime në përmjet sporteleve për qytetarët, por dokumentet do të sigurohen në përmjet portalit qeveritar i Albania. Si e kanë pritur qytetarët dursa këtë nisëm për t'i marrë dokumentet përmes platformës kombëtare digjitale? Dokumentet do merren nëpërmjet portalit i Albania, mirë apo keq? Promotion tonë është problem. Ajo që tha shoqja ime. Pra krijon probleme për dorim. Promotion tonë po. Për kështu, për të rinë që ti përdorin është shumë normal. Keq. Pse? Keq, ku di gjonë, ku di unë lajmin, a di unë këte, ti, për moshën tonë, të shënë, nuk jemi në për ato, gjenë njërës, të shënë, ku di gjenë njërës, kalamajt e një shtetit. Si ma e letë, është ma e letë, më dërë, për ne nuk dim, të unë lajmë, ne nuk e njofim në si moshë. Për moshë dim e lartë shumë keq, ja. Shku që kjo, si mirë i, shas për të piksajtë, gjithë të zezët. Pra nuk i vjen në ndim qytetarve? Unë thëmë që jo. Po se më një pensionistë nuk e di që të themë mërbirin anës. Shumë mirë, po tome është i shërbim që i për gjithë kohës. Nëse do më tymë në Europë, do bënë si Europa. Për jam vështirësi për moshat e tretë? A shi ka dhe vështirësi, sepse jo gjithë përdorin pajisit e kohës, po i qëmë këshu. Vetë këpto, dalë nga dalë dhe nga në këtu ka një pajqim pusi që ti drejtohen njerëz e specializuar për të punë, po ka pagesën mrena që është që në rjonë përputhje me nivelin ekonomik. Kam bini të zgjidhët. Për të rinë të shmirë, ne që jemi pleqë që nuk dim ku të shkojmë. Do të zgjidhim, do në mësojnë të rinë. Mosha e tretë duke të është penalizuar nga kjo vendimarje, pasi nuk janë përdorues të rregull të internetit. Kjo do thotë që duhet i kryen këto shërbime pranë njësive të ndryshme tregtare kundrejt pagesës, duke rritur kostot për këtë kategori dhe jo vetëm. Nga në tjetër, portali e-Albania rezulton një funksional në shumë raste duke gjeneruar vonesa për qytetarët që kërkojnë këto shërbime. Në këto kushte, ky moment duket i papërshtatshëm për të hedhur këtë hap, pasi askush nuk është gati, as përdoruesit dhe as vetë qeveria që ka marrë këtë vendim.